Depresion total. Në Kanada, qa menimi ke në ne, po s'ke qa bën më plak. Ne na mësu tha me e tjetër, këtu kanë vetëm punë, shtëpi, punë, shtëpi, nuk është jeta që kena bën, po s'ke qa bën. Premte këtu nikin nga Zvicra. Shkojnë në Itali, po, ose në Francë, ose... Nga kjo vuajtje Edhe vdekja ndoshta vjen mua Por në fund sa t'jem Ashtë kushtrimi të kënu? Si që ishte? S'do të them se të dua. Pa si ndryshoi syni, emocioni Sa gati të deshta, aq mendova se më don, kur në jetë nuk kam ditur të të them jo. Kur s'tundova, as në ditët ma të vështira, po s'besoj se kështu shpërblehet mira. Bravo, Mustafa. Bravo! Bravo. Thank you. Thanks. By the way, përshëndesim Remzijen Remzijen. për këtë këngë. Hajde, po s'nalti. Bukura që na ka dërguar. Po pritë se s'po mbin me në këngë. Jo, ka një një vocen që po Një herë si dikush, a di si kush më thotë? Më kalu. Një ish banor. Shkrepsa më ka hup shtu dikun. Jo, të kena dhënë, më. A, e gjitha. Honje, një ranë shpejt apo që? Më kanë thonë, plot. Shumë, shumë, shumë. A vëdin për fënë? Po. Nice. Të shkojtë të Hajde, frymës shkojmë. Me floksit lëndrimit. dokumenta në zyrë. Po, exact. Pasazhi di proprietar. Qysh është një... Okej. Mallkime të mia do të ti që frymën po ma me Te Benita nuk funksionon Si mua dhe ty do të lë. Po këto personat bëjnë me ndezë, a vëden se ja nisin diçka dhe nuk debatojnë, që ajo të plos, mandej. Se ti kur hin diçka, po jo, Pa hile ta vashrini. Me një pjesë, Pa hile për ti jeton me trathi. debat. Hin debat Sa let është gënjesh një femër, sa let është ta thesh një Po mirë, ma, e zemër. ti di lëndrimin. I jo. lindur Nuk e ke je ti, di lëndrimin më vetëm për Lëndrimin e ke me ta thani fjalën mik. Knaqu tash, se kush je ti, unë e pa shumë mirë. Knaqu tash, mos ki dert, se unë e kam vështirë. Bindin e kam, që ketë nerva ju shkon, se gjestet i ka që publiku si dane. A më kupton, nështë nuk po du me paragjyku, po prapa edhe ma Që ti ke bë këngë këtu për Bugatti ose? Po bëjë komunikon lidhje me Bugatti. Se ka mundësi që e kam një, po se është atë vjen keq. Po shku virale, që ajo pjesa. Nëse unë edhe këto, TikTok, Instagram e këto, unë e kam me algoritëm Po të s'ka Italisë. lidhje, se ky veç le të përmend, se unë kur dali marr paret, sa ajo dheza, vëden. Ajo veç se është e dha, se o viral, a vëden. E që sa e ke qitë? Nështë që 3 vjeç, ashtu diçka, po veç ajo pjesë është virale, a vëden. Pjesa Bugattit. Po shtu është virale në TikTok, atë më se ne i ka Po, a dhënë. Okej. vëden. E, sa të donë le ta përmene. Po dhe nëse lëndrimin. Po mire po atë ti, ai veç e gjun edhe ik. Me gjujt me ik, Po, me gjujt me ik. fiks. Nëse ti e kap një temë, të hapi temë tjetër, si E, po. Se a din çka i bën kjo punë, se s'ja qatë. Do me thonë, nuk është qa që i menqëm që me bo një Ja, po, debat. ja, unë- Tani në fund tha, po më pëlqen, tha, se po din tha me debatu, tha pa ofendime. Tani dhe ke mu pajtu, para me no. Unë nuk jam shumë dakord. Pse? Dhoj me nëqëri është edhe ajo. Cila lloj mençuria? Me lëshu fjalët e me ik. Jo, s'jam me ty. Po, jo që është loja e ti, domethënë, a kupton? Po me ato asan se të bo, faktikisht. Ma popular s'ke Po, po, ato bësën, ato së të bësën, nuk e din tjetër. Unë po më në Që Marilyn Monroe po gati për set fotografik. Që së të bua tha. Dorën flok. Vesh jo bukur, jo stylish, perfekt. Grazie. E kështu ka e ke inspirim në jetë? A ke kështu në Di moda? Po. Më thonë, e ke, si me thonë, një femën që më të inspiron, të ka inspiru. Mamin time. Bravo, ka përgjigje mirë. Askush tjetër. Nice. Kena veshur me xhupa, me xhaketa, sasa me shkurta, tja, ftofta, keni ftoftë më një. Ai? Sot jo, e, shumë. Dje ka kenë, Funksionon në telefon, Po, ja filloi pare të gjuri brividi. Na ngri, ha, me zvesh. Si s'kam zonë. Na besim që shtë. Që ato më besë kur e mundi. A mos kam zonë, veç a di që po më vazhdo të no. Nëse Vllai ma bëj aty ma bo, nalu. Vllai ma të ndën sa Nalu frate, thot, nalu verge. Si brego, frate. E, kat. Preje. Po bëhesh Nuse tjetër ku Haroje. Shumë të fala bon ty një Zemër e shkret Zot mos e provo Shtu as kanë të jetë Qaj moj zemër, qaj se është shkru me mujt Sot po bëhesh Nuse tjetër kuj Shumë të falat bën ty një zemër e shkret Zot mos e provo Kështu as kanë të jetë Auto, As kanë të jetë E, autotune ka nevojë për kushtrimin, më duket. Autotune ka nevojë për kushtrimin. S'ke këto. Motrave. A do vjen Qysh po ma këqyrë? Po më duket tash me sy të ma djeg cigaren më shpejt, për më shku mrena. A, jo. A do qelin lulet për sëri Qaj me lot në tu i palu kufera Se prej nesër nuse s'jam këtë shpi Kujt ja fala nan dhe vjet martesë Au, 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 au. Kujt ja fala lulen e Penjës dhe i tjetër. rinis Ja, pa i lojnë, Po ai, më shko me shko. presin anë u tha shpresë Më malkojnë moj nanë se s'pata fmi O, zemra. Po shkoj në manastir, do të digjem në errësir Si kur zjarri në kandila Shkoj në manastir, do të digjem në errësir Se në shpirt mi kam bugrila Dhe qaj me zemër të përvluar Që shkutje ka ba, jo, jo, jo. Pas kam dashtoj nan, njeriu e gabuar Gjithmonë njerë dikush e don dikon gabum. Gjithmonë o kësan. Tjetër dojmë, me tjerë rrimë, me tjerë përfundojmë. Kone, hongre vetë. A kena keni kongen, Që kjo është e bukura. Që ti... kongen e Luizit që ka me ato me Ardi Gjebre. Tu patalon. Ai është konga Ardit Gjebres. Jeta është e bukur. Po, E bukur o me ditë me, jo, me se- jetu. Unë me njerëz. Ama jo se... Shkurte, a, më fal, a mund të pyes, a ishin Ardin tri Gjebres vetë? po kam problem me gjetë tekstin. Po. Po ta, ja po ta.